Në dalë të shkundit. I lagrin që Serioze? Pyetja ime, po e vëre shpesh. Ta bëjmë në social. Lidhe me mbiemrin. Okej. Sa do me ti? Çfarë duam? Se e mbaj akoma? Se i këtë Se nuk hiqet. Zvarët në unë. Ja, seriozisht përfiqet. Ka mbi 2 vjet që përfiqem me më shumë të 3 kompani serioze, profesionale, IT-shë dhe ta shkojnë dhe nuk funksionon. Nuk e di çfarë bllokon, është diçka teknike që edhe ekipet e Facebook-ut, Instagramit nuk po japin të drejtim. Kështu që kam mbetur ashtu edhe e kuptoj që shumë njerëz mund të vezdisin, të shqetësohen, të ngrenë pyetje, pse e mban, ka të fare të vullnetin apo dëshirën time kjo gjë. Madje unë gjithmonë edhe më përpara kur kam punuar, kam punuar gjithmonë në çdo afishë teatri, kinemaje, në çdo punë, kam pasur vetëm mbiemrin Eliazaria, nuk kam punuar asnjëherë me mbiemër tjetër. Po në këtë rast, për rrjetet sociale gjithmonë, për ata që i ngren pyetje vetes, është thjesht jashtë momentit tim kjo gjë. Derisa të zgjidhet, sepse unë vazhdoj shpresoj dhe insistoj që të zgjidhet, dhe ta mendoj që është emri i Geraldinës, do mbiemri i Gocës, dhe është okej, është më e lehtë. Se hap një tjetër, do thonë. Po hapet edhe një tjetër, po ti e di se kemi në profesionin, gjithkohë jemi në promovim të punës, në promovim të shfaqjeve, në promovim të specialistëve, dhe kjo funksion kontinuitet, vizibilitet, dhe në ritmin e punës që kemi ne dhe shumë vështirë që ta ndërpresës pjesën promovuese, se Instagramin edhe rrjetet sociale dhe shumë të kemi se sa të treguar episode nga jeta politike. Kështu që ka vështirësinë e vet, por shumë nuk është e pamundur. E shihoni detin njerëz edhe këto ditë.